Po pse ke dy ti? Që mbaj edhe këtë këtu, ta kesh për çdo rast. Ah, shikon ti? Se unë kërkova një kapse para 2 ditësh. Ah, se kisha pa që i thash këtyre më ka humbë. Po e ke nga brenda. Shumë e trashë. Ne po, mbaj. Shikon ti ta mbaj këtu. Shiko, ajo gjëja fatmirësisht mbaroi. Ai është me gjithë tjerët dhe ai del. Sepse qartazi s'po ndodh. Dhe jo vetëm çiftit, po dhe si person s'ka pse me tërheq më vëmendje se qartazi nuk po i bën gjë. S'po i bën njëri, as po e ngacmon njëri. Do të tërhoq nga çdo gjë. Se po thash vetëm ne po i po e lëm hapësirë që të Deri në ambientohet. Deri në një kështu. Tjetër. Çfarë interesash për bashkë mund kemi me Lorën pastaj në vijim pas të martës? Tani besimi është shumë i ulët, por të paktën kemi lënë një pakt që Lorna. Lorna ka një gjë që Lorna nuk ka nevojë të përdori takt. Asgjë. Kjo është vetëm një gjë që unë për shembull kur s'jam, kam formën time për gjëra. Edhe zhvendos vëmendjen, kupton? Tani ka një gjë këtu. Që Lorna në marrëdhënie me Stinën. Po. Por, nëse të intereson marrëdhënia me Stinën, intereson marrëdhënia tjetër. Nuk e di nëse je dakord me mua në këtë mendim. Me bë pjesë. Me bë pjesë. Pakt. Pa, mirëmëngjes, Miss Selin. Mëngjesi. Aha. A do ta bëjmë vetë, po jo, po jo, po jo, po jo. Tentonjë. Po s'të doli manderi. Era kafe, era kafese. Okej, okej. Më duket e karikume, no, kupton? Pra, Më duket sikur s'e Pakti. pëlqen kjo gjë. Pakti dje. Mama, më ndodh vetëm diçka që është edhe shumë e gatshme këto dy ditë, se s'ka njëri tjetër më marrë. Ai është në gjumë. Dakor, po ideja është që ne mund t'japim një situatë tjetër. Bravo. Me Joela. S'ka, janë kohë të gjitha debatet e Joelës, nuk ka më që. E tregoj që si ta luaj. Pra unë mendoj që Jo, me Joelën që do të bëjmë? Është mbas të martës, shoh. Sot nuk vjen njëri, ëh? Nuk e di. S'mund të rri boshe, hënë. Sepse praktikisht e marta është kështu, gjithë dita kot. Kështu do ketë gjëra shumë. Mirë tha, të beton tha Mali për me dhe mua nuk e di. Çfarë po bën? Kjo është drejt edhe me gjuhë. Po bëja me kafe në korridor, jo unë të zëra, më të zëri Mali, që kafe me mirë. Hey, mere! Dera dhe të meri, tha, shtë lutem, po s'u merr me Mali. Mendove se pshtove prej xhunglës se vajte në akuarium, po që Erdhi xhungla. erdhi xhungla të akuariumi, u bënet pjesë. E Capricorn. Këto syze të Enzo Atinit janë super të këndshme për Lali se kur shikon për këtej, të tregojnë këtej. Kur shikon për këtej, të tregojnë këtej. Fix. Ty në shtrat. Mere! Ej, mere. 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 Shyqyr që të kam, mere, se nuk kam me ku mu marrë. Që super kontrolli kemë me thënë. Ne kam Pas kam dhe një këtë objektiv. refleksin blu shumë të Ai lezetshëm. është Mere. mere. Edhe çdo kush që merret me Nice, edhe të shko meren. kam të një palë kështu të çmendur atë zeza. Zgjidhi ndonjë palë aty. Al ta bëjmë një Miku foto. jam. Ai ta bëjmë një foto. Na. Kushto që Story Instagram tag. Po, si e ka emrin Për ti Instagram? Sëti Kurila. Ma bëni një tag në story. Gjatë.